që të lojë të njëjtë të lutë edhe Beogradi. E kum pranu, se kum pranu. Do më thonë që është problemi që na jemi në njëjtën valle me Beogradin. Nuk kemi dallim, përpara kemi pas dallim. Unë e në lexova ish gjykatësin e gjykatës kushtetuese zoti Kryziu, relacion me asociacionin diçka edhe mboni përshtypje sepse është e vërtetë. Do më thonë, kjo që e tha në fillim Grauku, që na nuk pranojmë prej BE-s. Që është puna, do më thonë, është një letë që është miratun Kuvend Republikës Kosovës saj përket marveshës së Brukselit që përfshihet asociacioni, apo? Edhe tash, rrjedhimisht, qeveria e Republikës Kosovës po poshtë, ajo është ratifiku. Po, veç se di, nëse ki për që gjukata kushtetuese marveshën ndërkëmtare nuk i me përshqipë. Prit pak, prit pak, lutem. Çdo gjë që ratifikohet Kuvendit Republikës Kosovës është ligj. Çdo gjë. Do më thonë e merë formën e ligjit. Masi e merë formën e ligjit, do më thonë akti tjetër është aktet në ligjore që pasoj. Për shambull, statuti është një akt në ligjore që vjen prej marveshës. Do më thonë, rrjedhimisht, qeveria Republikës Kosovës ka obligim me e dërgu ose ju. Unët mësë me dërgu. Unët kjo qeveri mësë me dërgu, por një tjetër, dikur dhëtë. Ose du të me shku me prishtë atë leqë. Ta shpytja o kështu për patriot e Albinit. Nëse ligji i miratum, po më nëjë qaj, qaj marveshe, ka që e në pa drejtë, është dosh me shku me prishtë. O nuk pranohet kjo. Nëse është, du të me vepru. Ta shumë, po thëmë, po e lezëj një njëri, që li menoj që është autoritet juridik, sepse ka qenë që aty, edhe e ka kry funksionin e vetë. Do më thonë, qysh mundët një qeveri me kërku, tash me thonë, unë se dërgoj këtë lezë, nuk e miratojnë qeveri, këtë më falë... Drastatutën. Akt në ligjor, po i thëmë juridikisht, qoftë regullore, qka du shtuji, po mënohën tash që shedim gjithë se këtë probleme është këto. Këta përdojnë me bo, po përdojnë mësë me bo si qeveri. Ta po lypin se Glauku nuk ka së të vërtetën. Me mujtë Glauku mi alon BE-s me qunë gjukatë kushtetuse që të lezë, nesër e kishë bo. Por nuk ka drejtë BE-a me qunë lezë në gjukatë kushtetuse. Do të me qunë qeveria ose nëjë subjekt politik. Këtë marveshje. Më falë statutin. Në mon probleme është këto të shoku Dibran. Ju që nuk ishtë dasht Glauku me abona BE-a draftin, po ishtë dasht me kry kretë procesin, që mësë me i metë qeveris Kurti, se këtë problemin e kemi qëto. Që qeveria Kurti nuk pëdën me e bo vetë, nuk e ka problemin a mu bua ju. Vesh mësë me bo këta, që do mësë ju parazidhive. Edhe qëto është këtë problemi kësoj, do më thonë, na jemi peng të një procesi elektoral. Nuk jemi peng të dëshires ose ju të Albin Kurtit me bo asociacionis, a është pranu, a është bo obligim për shtetin e Kosovës, për gjeneratat arshme, kush dhe që vjetë. Vesh mësë me bu kë, edhe me gjithë një mosh që shkën, që këj proces pa e prej këj me dorë, që të është këtë problemi, edhe që të është prapë mashtrimi për cëdhën po folim, pra taulina kënej ose anej, ose që e unë e pra. A ime të folit, vesh për mashtrim, për tendencat e mashtrimit, që mi thonë përëndimit, po e këm pranu, e mi thonë opinionit Kosovë, se këm pranu. E që të lojtë njëtë të lujtë edhe Beogradi. E këm pranu, se këm pranu. Dhe më dhënë që të është problemi që na jemi njëtë në valle me Beogradin. Nuk kemi dalim, për para kemi pos dalim. Shoku Dibranë dhe Shoku Jëllë. Për para u kone qartë. Na kemi jemi konë me përendime, në kemi dhënë, po, qka është pranu edhe ekzekutujme. Diri sa sët e kemi një qeverie cila është unë një sën me Beogradin. Shkojnë merën vesh, për masa ne me dojnë dy partë, me dhënë si jemi morë vesh. Ose jemi morë, në opinion dë vetin po flasë, në opinion mërenda, buqi që e lunë njëtë rol në Beograd, që e lunë Albini këtu. Atje kur shkojnë, Albini do të po e këmë pranu. Pra, edhe njëherë, na jemi vetëm pëngë një luë elektorale, kur gjëtë jetën. Edhe domen që ka kryon ky zotni ju, me ekipën e vetë, që ti popullë edhe që ti shteti. Edhe mos të arrojmë, pra, jemi prish me Shqipnin, me Mazdonin, me Molnizi, me Bëhin, me Amerikën. Nëse në mrejsh me Kinë e me Rusinë, regull të shuhim, po përndyshe me kërej tjertë, në ka prish. Edhe, pra, edhe me epopene u që kësë.